nuk e di, shpresoj mos ta keni parë në fakt pjesë të programit sepse dua sa më. Nuk e kam parë. E ke parë. Shpjegoj pak. Atëherë e kam bërë se kam bërë. U them diçka, e keni menduar se keni menduar, e keni bërë se keni bërë dhe arsyem pse shumë shkurt, dakor? Okej. Okay. Edi Paloga e kam bërë se kam bërë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mendimi im personal për që nuk influencon vendimarrjen në PD është se me atë punën e letrave Rama del më i fituar se Basha, ndaj të mos realizojmë atë që ai kërkon. E ke menduar ndonjëherë apo s'e ke menduar? Që mos realizojmë apo duhet ngrej vetëm. Po, e kam bërë se kam. E ke menduar se e ke menduar. Që nuk duhet shkojmë tryezme të. Se vjen në dyshim që e ka menduar. Se s'ja ke besën parë, a? Absolutisht. Nuk ja ka besën parë. Mendoj shpesh se PD-ja duhet të ndaj mendjen që mos të afrojë më në derë as Idrizin, as Dulën, por të kthejë të gjithë të ikurit prej saj, përfshin Meksin, Topin, Zogajn e tjerë. E ke menduar, asa ke menduar? Sepse këtu ke dy komponente. Po, që... Për pjesën e dytë, e ke menduar? Absolutisht që jam dakord që të kthehen gjithë ata që kanë qenë PD. Kë quan më urgjente, nëse mund ta themi kështu, kthim se s'bën që duhet të rikthehet në PD. Dhe kryetari si individ, si individ. Nuk shoh. Ti përmendë Meksin për shembull, Lekën e kam mik. Po. Dhe është nga figurat që e kam vlerësuar gjithmonë dhe e vlerësoj. Po ka zgjedhur që mos të merret më me politikë, kështu që nuk mund të them e qartë. Nuk mund të përmend emra konkret, sepse mendoj që janë kthyer gjithë. Zoti Topi ka zgjedhur të jetë në Edi Rama. Nuk është në dorën tonë. Nuk është në dorën tuaj. Mirë. Kam bindjen se deputetët e kësaj legjislature janë më të doptit për sa i përket përfaqësimit, krahasuar me tre legjislaturat e mëparshme ku kam qenë unë deputet. E ke menduar këtë? E ke menduar. E mendon vazhdimsi. Në Partinë Socialiste sot kam shprehur respektin tim vetëm për Gramoz Druçin. Edhe një herë, në Partinë Socialiste sot kam shprehur respekt, kam respekt vetëm për Gramoz Druçin. S'ke respekt. Për kë ke respekt nga e majta? Jo. Ose njëherë pse? Se kam bërë, sepse nuk është e vërtet që kam respekt vetëm për Gramoz Ruçin. Ah, për këtë tjetër? Mund kam, për Gramozin mund mos kem shumë respekt për disa gjëra në krahasim me ata që kanë grup po, e respektoj. Don, absolutisht e respektoj shumë më tepër se ta ulan ballën, në të nuk diskutohet. Po Erjon Braçën. Por ka, jo, edhe Erjon i dallon nga Taulan Balla, se Erjon Braça, le ta themi këtu, domthonë përpiqet paktën merr nga, edhe ai abuzon, mashtron, por paktën merr nga i letër, kështu e përpiqet bëj sigurisht ka dokumenta. Jo, nga i letër, ai më duket shumë i argumentuar në ato që thot. Ashtu e duket ju. Unë po e them që ai e luan mirë këtë rol. Merr letra. Mos se... edhe Braça na e nxorën që se nga aq. Kurse ky tjetri, ky unë nuk e di përveç çemrit, nëse ka thënë ai gjithë vërtet tjetër në parlament. Po pse e keni gjithë natë Taulan Ballën? Jo, po nuk është puni natë, një njerëz që sajon nga mëngjesi i darkë, që e merr rrogën vetëm për këtë punë. Nuk është në vlerë okay. Madhe në parlament. Dhe fundit fare, ka menduar disa herë ti kpuz ndonjë të djathtë surrati Taulan Ballës se gjithkohës provokon. Këtu preferoj mos përgjigjem. Okej. Zoja dhe zotri, kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike, Edi Paloga, ishte në Okta Pot. Publicitet të kthehemi pas pak, sepse në studio vjen Armina. Shumë mirë doli. Shumë mirë. I kisha bërë Shqipërisë ca shërbime, dhe dija se këto shërbime ishin të njohura, në mos të çmuara. Unë grita pra dhe shkova në Shqipëri, i bindur se do të gjeja një botë aq të pëlqyer e të hijshme sa ajo që i kisha përshkruar të huajve. Zgjimi që i tmerrshëm dhe që sharak. Pas disa muajsh shëtitjeve në mes tingujsh të thartuar e të parruar, një mëngjes të vjeshtës së tretë 1913, mora në durrës një bilet resmi të çuditshme, dhe kjo bilet e shkruar turqisht e në një stil gjandari, më urdhëronte. Të thyesh qafën e të shkosh me vaporin që niset sot për në Brindizi. S'kemi nevojë ne për njerëz si ty.